Ekskluzive. Alekut të Sadnës që fiksoi Shqiptarët para televizorit, i ndodhe keqja e madhe. Përsëri të kon. Angad Hasija është me të vërtet një nga fytyrat më të këndshme të industrisë indiane të filmit. Me një karrierë që zgjat mbi 10 vjet, Angad ka qenë pjesë e një numri filmash e serialesh të suksesshme dhe lista e tij përfshin tituj si Bidai me Sadna Babul, apo Yeh Rishta, Kja, Kehlata Hai dhe shumë të tjera. Edicioni i tij fundit përfshin ofertën e fundit nga ZEE5. Sidoqoftë, gjërat kanë marrë një prapaktheu me fillimin e bllokimit në Indi për shkak të COVID-19 dhe Angad ka shkuar të jetoj me familjen e tij në Chandigarh. Por si po përballet me bllokimin? Kur mediat vendase e pyetën për këtë, ai tha: "E po, unë isha këtu në Chandigarh dhe nuk e dija se do të ndodhte një bllokim i këtij lloji. Papritur brenda një jave, ndodhi dhe unë mbeta këtu që atëherë. Dihem sikur fëmijëria është kthyer përsëri tek unë. 24 orë në të 7 ditët e javës, isha në shtëpi me prindërit. Haja ushqim të mirë të gatuar në shtëpi, dhe pse jo? Që një fazë mirë deri tani. Por unuroj që ta kalojmë së bashku, së shpejti dhe se cili prej nesh të jetë shëndoshë mirë, derisa të gjendet vaksina për këtë."